Salsano. Eneda, Eneda, sapo mora një komandë nga lart. Tashi Oh. këtu, tashi këtu do vi Gjini, Gjini, Vërtet? po vjen Gjini. Po mirë, ti Gjini, ke Gjini. Yes, I'll always be a soldier of fortune. Ke ty atë telefoni? Bonjour. Se bojnë? Alo? Do vi qytetar? Po, mërë të tri keni në pritje me popullin, për le të pres popullin, le të pres, se të puka. Asho, a, do vi qytetar, a? Apo qyte katunar, a? Asho, a, të të qitë zoti fare të drejtë, o, fteti këtu. Ha, le të hymë. Birisha, Birisha, o të mosha tika. Ai, se t'ju pjegu, ai, ai, se t'ju pjegu. A kujton se po ma fut mue? Po ku shkoj, jer, ku shkoj, a? Apo po lozim ku kam qefti? Hapa dollapa, kush është fsheu mbrapa? Birisha. Dil se të kapa! Kush e drejt? Kush? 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 Kush e drejt? Ik se ta musha shotgunin, ik se! Qysja! Mu më thanë që të vite i qytetar, po je i mullar me barër të i që... Po pse me mullar duke mund tye? Po unë jo malamet femre me! A ke sy në ball, a ke? O, zëtri, këtë gjini së mball e ne mos të shikoka. Oka, a si vose me mata, aj, se t'ju pjegu, aj, aj, se t'ju pjegu. Birisha, Birisha, o të moshat ligat, o... O, s'ka faj, s'ka faj e neda, qef që gjithë jërti si rëtë. Po qa keni me që përdridheni gjithë kështu? Se kështu që ke alamet goce kur kërceke. Oh. O, zëtri, a shef qiftelina si shef? Po pra po, e shof unë. E, për që ka ardhur zëtri? Po kom ardhë pra, Për kom çka ke ardhur, Se unë jom një zonjë herë. E, zoj me era aftershave, vetëm që i këtë këm parë, zëtri. Për që Kom ka ardhur? ardhë se nuk po na e varni hiq. E ke pa që s'po na e varni hiq? Kush nuk është të ta varë tëri? Po te me qumë katun atje, të hep zati për si ipet, me shi lopë drejt, që të... Tashi, unë e kom llafin këtu, që ai lulushi jot, Oho. ai lulushi, Lulushi. nuk po ma var fare, e kupto? Ai ma var sa herë që vinë zgjedhjet, do me mor votat, më vje aty ke dengu, më ulet kom kryq, e ne më thot, Xheva, unë veç ke ty kom për të ble, more vesh? Porositja të dengun, porositja të rrobat, se veç për ty kom për të ble, more vesh apo jo? E në unë, një të porosit dengu vap atje, edhe më ka ngel dengu pilaf mu, e merr vesh ti apo jo? A kupta? O, kuptoj, e kuptoj se this is Basoria! O, this is koke, o, head, o, head, o, head, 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 head. Po pra po, e ne e di kështu ma boni, porosite dengun më të madh që ke, tha. E ne, ngeli pilaf mua një nga Edi, e more vesh nga apo jo? Oh, I told to you, I told to you, this community needs help, but nobody hears to me. What can I do? Do you understand me, o zëtri? E kur u bone në ti markatunari drejt. Mu me tikët jem kokë rëmaloku dërtej që isha me të. Se E po, katunari është i drash, maloku është mendjehullë. Ashtu është, kur fol një ti anglisht që me zor mësove shqip, o zoti madh, që kur në vita atje ke degu, a mund mi pi pal brek ma bote, se vite culluf nga fshati. E, mos të qitë sikretet, mos të qitë sikretet. E, dy, Ora, qa sekret është du lek Shi, këtu? po, E ama, merr vesh po, ti? E shprehe shqetësimin? Po. Hajde kresa një ka kartë, shi, hec më të shaj kaptin, hec të Ore, mo,